Катя, то мамина их утрогасты. Yeah.
Ofensivo. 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 Haydi. Thank you.
Kaçı var? Bu çiçeği olmuş kamışı var. Rabbi. Rabbi. Çiçeği o. İyi kaçın. Kaç kadar para kaldı. Para kart attı ya. Bu yemek. Evet ya. Ні-ду, тра. Ні-ду, тра, прова. Më merë një telefon, thuj. Me telefon, më merë një telefon. Alo. Ne jemi unaza, nuk na trangësiri. Ne jemi unaza, po të gjoj. Nuk na trangësiri. Edhi, hajdu, rëzat, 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 rëz
fia josh, dansa josh, fia josh. Alo. Alo. Tirani çunat. Tirani çunat. Tirani çunat. Tirani çunat. Alo. Alo. Alo, koyucu. Alo. Kam hap 40 herë. Unë dëgjoj. Më ke marr. Mirani çuna. Le dëgjoj po them. Mirani çuna. Mirani çuna. Po. Colombia vos tipas a
Duan zotrin që janë aty. Po aty do flason kët marr. Po deri më kanë lajm ti mjet transmetim. Bravo!
Mirëmbrëma më Sonila, në fakt tani më jemi zhvendosur përpara. Po ju dëgjoj, jemi përpara drejtorisë së policisë së Tiranës, aty ku tani më banorët e Astirit po zhvillojnë protestën e dytë për sot. Për faktin se në protestën e zhvilluar nga ora 6 deri në orën 7, të cilët këta banorë zhvillojnë pikërisht në zonën e Unazës së Re aty edhe ku jetojnë, janë shoqëruar 7 persona banorë të kësaj zone. Në bazë të komunikimeve që kam patur pak më parë me banorët, më thonë që mes tyre është edhe një fëmijë, një minoren 15 vjeçar, dhe tani më ata janë zhvendosur pikërisht këtu në rrugën Muslim Shyri përballë drejtorisë së policisë së Tiranës për të protestuar për këtë fakt, pikërisht për shoqërimin e 7 personave. Unë pra me e kam disa për tyre që mund të pyesim edhe se si është zhvilluar protesta e sot, me pasi ata thonë që nuk ka patur akte dhune apo nuk ka patur agravim të situatës, megjithatë për një përshkrim më sakt, mund të pyes Zotin Lutfi. Zotin Lutfi, çfarë ka ndodhur gjatë protestës sot? Me pse u shoqëruan 7 banorë të Astirit? Ka 3-4 ditë që policia e pushtetit grumbullohet, tenton të bllokojë protestën e banorëve të Unazës së Re. Ndryshimet dje në komisariatin numër 6 kanë sjell bllokimin. Policia çdo natë bllokonte te kastrati, bllokonte kalimin e makinave. Ka 2 net që policia nuk e ban një veprim tillë. Dhe ashtu numri i civilave, shefet e krimeve, gjitha komisariateve kanë ardhur në Unazën e Re. Protesta ka qenë paqësore, vazhdon të jetë paqësore, por jena provoku djeg nga policia, sot ka qenë komplet paqësore. Është ma protestës, është ndalu makina Altinit, bashkë me 7 persona mrena, pa asë në një loj arsyje. Kjo është e qëllimshme, është thirë për t'i bo presion banorëve të Unazës Re, tentojnë, të mbyllin, të shuin këtë protest, kjo protest nuk do të shuhet, kjo protest, deri sa kjo projekt do anullohet, kjo protest nuk do të shuhet. Është e vërtet që është një 15 vjeçar? Është një 15 vjeçar, që në mahet në mënyrë të kundralishme pa bas një gjahë, mahet të ashtahor brenda drejtorisë policisë Tiranës. Kjo është një krim shtetëror, që një presion i papar ndaj banorëve të Unazës së Re, e kanë marë urdhën që ta mbyllin këtë protest, por nuk do t'i arrin, kur nuk do t'i arrin. Protesta jonë do vazhdoj, nesër do shif një reagimit të banorëve të Unazës së Re. Do shif një advoket ma që du t'afrojt spion aty. Tek protesta jonë. Sepse e kanë mush venin këtë civila, këtë spiona, na bojnë video, na bojnë fotografi, kërkojt na friksojnë. Ne po dalim para kamerave, s'kena frik, as kënd, as pak s'kena frik. Letë na vazhdojnë, na bojnë letra, çdo ditë atje tek policia, nuk ka asnjë lloj problemi, askush nuk friksohet. Po mohen padrejtisht Danieli, Doriani, ai Peposhi, si e ka? Agim Peposhi, dhe gjithë të pafajshëm i ke mërëna. Ka vrasje çdo ditë, ka lloj-lloj krime në Shqipëri, policia e Edi Ramës bashkëpunon me kriminalat dhe nuk ka vrasit, nuk gjen vrasit, vjen e gjen punë me banorët e Unazës së Re. Sa do të qëndroni këtu sot? Për këtë nuk mund ta them sakt sa do të qëndrojmë, ne kërkojmë lirimin e menjëhershëm të ndaluarve. Nuk kanë bën asnjë akt dhune, asnjë provë, asnjë gjë nuk kanë. Ose do vinë ta marrin gjithë dhe banorët e Unazës së Re, ose të lirojnë ato të pafajshëm atje. Ne jena në mbështetit atyre dhe jena gjithë për një qëllim, anullimin e projektit. Kjo është Shqip për çdo lloj ministrit të infrastrukturës, për kryeministrin, për vëmjen e bashkisë. Ai Erjon Velia ka për t'i kushtu kaqëran, Unazës së Re ka për t'a qu atje guaj se pret. A keni informacion sa mund të mbahen banorët? Nuk kena informacion, ka një avokati mrena, presim informacion nga avokati, ne vazhdojmë të qëndrojmë këtu deri në lirimin e qunave. Për këtë nuk jam i sigur, nuk mund të them se sa do qëndrojmë, por banorë tjerë po vinë, mbështetje kena nga gjitha anë, dhe do vazhdojmë të qëndrojmë këtu të blokuar rrugën për drejtorisë policisë. Po, Sonila. Good God!
Rabaim! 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 Rabaim!
Don't have to.